Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka rinumëruar ditën e sotme me 11 kuti votimi të Bashkisë së Lezhës, por hapja e kutive nuk ka mundur që të sigurojë më shumë se 4 vota plus Eduard Ndocajt, i cili ka konkuruar përballë Pierin Dreut në Lezhë. Në përfundim të rinumërimit, kreu i KQZ-s Klemenc Guri tha se u vërejton pa rregullsi, pasi rezulton të ketë më shumë vota në kuti se sa numri i zgjedhësve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve rinumëroi ditën e sotme kutitë e votimit në 11 qendra votimi në Bashkinë e Lezhës. Komisioni Qendror Zgjedhor ngriti 4 grupe numërimi votash. Në përfundim të numërimit që zgjati rreth 2 orë, kreu i KQZ-s Klemenc Guri tha se u vërejtën pa rregullsi, pasi rezulton të ketë më shumë vota në kuti se sa numri i zgjedhësve. Në përfundim të këtij procesi, vëre, në fakt me dhimbje, që subjektet zgjedhore, të drejtën e tyre ligjore për të ankimuar e kanë kthyer në një farsë. Dhe doja u shpjegoj sepse. Jo vetëm, po duke qenë se konkretisht kam kërkesën ankimore, më duhet të lexoj këtë edhe të jap një konsiderat. Arsyet pse kundërshtojmë këto vendime, thotë, ka lidhje me skelet e rënda ligjore që janë verifikuar gjatë procesit zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të Bashkisë Lezhë. Më konkretisht, në shumë qendra votimi, nga proces verbalet përkatëse, kanë rezultuar më shumë vota të gjendura në kutitë e votimit, se sa numëri i zgjedhësve që efektivisht kanë marrë pjesë. Dhe kjo shkelje e konstatuar për një shkelje të rëndë e tjerë. Po, është shumë e thjeshtë. A ka njeri, jo vetëm ata që marrin pjesë dhe janë pjesë e procesit dhe zgjedhjeve. Po dhe qytetarë thjeshtë, nëse ti ke një pretendim, që gjenë kanë vota më shumë nga s'ka zgjedhës realisht, po minimumi është lista e zgjedhësve, lista e votuesve. Jo vetëm ka, por edhe ankimet e mëparshme, o Zot, po si nuk një njeri, një ankimues, nuk flet, nuk artikulon dot fjalën të shikohen listat e votuesve. Në mbledhjen e djeshme, Komisioni Qendror Zgjedhor miratoi kërkesën ankimore të Partisë Konservatore Elbenia për të rinumëruar këto kuti votimi. Ishte bindja demokratike që paraqiti kërkesën në KQZ duke kërkuar hapje kutish. Nga ana tjetër, Partia Socialiste propozoi që nëse manipulimi me vota faktohet, atëherë do të ketë ndjekje penale për komisionerët e përfshirë.